Eva Murati ka realizuar së fund me një set fotografik dhe ka marrë mirja komplimente nga fansat e saj. Moderatora shihet e veshur në një tërpore me printe leopardi me jak në formë golfi, por me pjesën e dekoltes të hapë. Një set pak a shumë të ngjashëm ka realizuar dhe këngëtare shqiptare me famë botërore Rita Ora. Kjo e fundit ka publikuar në Instagram disa fotografi në të cilat shfaqet e veshur po ashtu me një tërpore, pothuajse si ajo e Eva Muratit, por me disa ndryshime të vogla. Këto foto nuk i kanë shpëtuar prezantueses dhe më njëherë i kanë ndarë me ndjekësit, duke treguar se çuditërisht ajo dhe Rita kanë qenë në një mendje, por asnjëra mes tyre nuk ka kopjuar tjetrën. Mirë që nxorën foto dje, si do thoshin kanë kopjuar Rita Ora, duke përmendur në postim fotografen e saj. Në fakt, ndodhë shpesh që personajet e njohur të vishin njësoj, të pozojnë njësoj, apo edhe të kenë të njëjtët mendime dhe në shumicën e rasteve, janë shqiptarët ata që akuzohen për kopjim apo frymëzim nga të jashtme.